Zamira Kita, aktore dhe mikesh, kam pritur në studio. Mirë mbrëma. Shumë interesante, mirë se erdhe. Shumë interesante kjo ardhja vetë me vetur nga Korça. Po. Cilat ishin mendimet bizotruse gjatë udhëtimit? Me çfarë humore ti? Mua më pëlqen jashtë zakonisht udhëtoj me makinë vetë. Të jem vetëm, të dëgjoj muzikë, ose ndonjë radio. Unë në fakt dëgjoj këngë të ndryshme që më pëlqejnë, për shembull dëgjoj Bob Dylan, dëgjoj Kenny Rogers, Dolly Parton, sepse janë këngët e rinisime që i kam dëgjuar dikur. Bob Dylan këto vitet e fundit mbasi mori Nobel, fillova më shumë të ngacmohem, të dëgjoj këngët e tij, të lexoj tekstet. Një miku im Niko Peleshi i përkthen tekstet e Bob Dylanit, i ka shumë qejf dhe duke dëgjuar tekstet aq të bukura, fillova të ngacmohem shumë edhe me këngët e tij dhe i dëgjoj shpesh, më pëlqen shumë. Po më pëlqejnë edhe këngëtarët tanë, më pëlqen Alban Skënderaj, Elvana Gjata, më pëlqejnë këngëtar nga Kosova. Sa më pëlqejnë ju artistët, kur njeriu u bën një pyetje, ju jepni një përgjigje multidimensionale. Po, a më pyete... Jo, në parim, një pyetja ime ishte shumë e pafajshme, thash çfar... Cilat ishin mendimet mbizotruese gjatë udhëtimit? Ti the muzika më pëlqen, pastaj përmend edhe shqiptarët për ta plotësuar kuadrin e përgjigjes tipike masovike. Shikoj, më pëlqejnë vërtet, po të qeni të vetëm në makinë, më pëlqen shumë të udhëtoj. Unë udhëtoj vazhdimisht me tim shoq, udhëtoj me vajzën. Po sot ishte fati që vajza udhëtoi nga plazhi, ishte bashkë me shoqet, ma solli makinën, sapo e solli makinën ajo, unë me orar se e dija që do të vija këtu. Zamira, ti e ke takuar djaloshin që pëlqen vajzën tënde? Jo, nuk e kam takuar dhe nuk e di nëse pëlqen një djalosh vajza ime, po vërtet, deri tani jo, nuk ka. Nuk ka në preferencat si e vetë. Si do t'i shkosh? Me çfarë qasje do t'i shkosh aty momenti për ta njohur këtë djalin i cili mund të martohet, mund të martohet, si qartë rinia e sotme, lidhje momentale etj etj, si e ke vendosur në kushtetutën e brendshme? Un kam shumë dëshirë që vajza ime të jetë e lumtur dhe vazhdimisht i kam thënë që ti bëj gjithçka që të bën ty të lumtur, vetëm kujdes shëndetin. Asgjë tjetër mos u freno për asgjë. Jeta është e bukur, shumë dimensionale siç e the ti, ajo mund të shijoj gjithçka që i pëlqen, që e bën atë të ndihet mirë, por kujdes shëndetin, kuptohet, sepse ka gjëra që e dëmtojnë. Në një filtr mos bëj këtë, mos bëj atë, ki kujdes me këtë. Unë jo, absolutisht asnjëherë nuk i kam thënë. Vajza ka qenë shumë e lirë nga ana ime. Beni është pak më i kujdesshëm, ai i kërkon më shumë llogari, e pengon për gjërat që ai mendon se nuk janë të mira për moshën e saj, kurse unë mendoj se për moshën e saj çdo gjë është e mirë. Kjo është 20 vjeç. E jotja apo ka lidhje me faktin që ti je një artiste, një aktore? Jo, një... ka lidhje me atë që kam kaluar unë në rinin time. Ka qenë e vështirë? Rinja... Ka qenë jo, nuk... qen me penges? Nuk ka qenë, shiko, gjërat personale që unë kam dashur të jetoj, i kam jetuar gjitha. Dhe, si të thuash, jam vënë në provë në shumë histori, në shumë është Korça një qytet mbytës në raport me një gjë që është kundërthënëse dhe ndryshe nga rryma? Unë nuk e ndjej këtë gjë, sepse kam bërë çfarë kam dashur, çfarë kam gjykuar unë që është e mirë. Dhe sot unë e kam këtë bonus nga qyteti im. Do të thënë, qyteti unë e ndjej që më do. I kam dhënë qytetit jo vetëm Martin, por edhe Zamirën, edhe mënyrën si jam sjell, dhe qyteti më ka pranuar kështu siç jam. Kështu që për vajzën, mbas kaq shumë vitesh, sigurisht që do të jetë më lehtë të bëj çfarë të doj. Po të fillojmë të mendojmë se çfarë thotë qyteti, çfarë mendon njëri apo tjetri, do fillojmë të vuajmë, do fillojmë të shqetësohemi se jo të gjithë kemi të njëjtat mendime. Unë mendoj ndryshe, ti mendon ndryshe. Tani unë nuk ta mbush dot mendjen ty për ato që mua më pëlqejnë dhe më duken të mira, ashtu sikur se edhe ti se bën këtë gjë. Kur ke bër një kritik publike zotit Peleshi ose kryetarit të Bashkisë së Korçës për ndonjë gjë që nuk të ka pëlqyer? Publike kritik nuk i kam bërë asnjëherë, po në muhabetet tona në tavolina, sepse përveç punës ne kemi edhe një miqësi shumë të mirë, u bën 15 vjet tani. Në tavolina sigurisht që them gjëra që nuk më pëlqejnë dhe ose për shembull them që prisë nuk e di të gjitha, për teatrin ti nuk e di këtë gjë se e di unë më mirë dhe më lër që ta bëj siç e mendoj unë apo siç më thot bordi dhe të vendosim, po patjetër kur është bordi aty pushojnë gjithë, nuk ka. Po është e vështirë them drejtën që tu bësh kritika atyre dy djemve, sepse Korça ka ecur mirë, ka funksionuar shumë shumë mirë në të gjitha aspektet. Në që se flasim, jo vetëm për artin, kulturën, po për çdo gjë në Korçë. Kam një përshtypje që
djemt që mund të kenë punuar mirë, po demonstrojnë një lloj vetkënaqësie të elegante dhe gati kështu si detyrueshmërisht të pranuar nga të gjithë për faktin që Korça është i vetmi qytet në fakt ku mund të shkosh, të qëndrosh në një hotel të mirë, të hash gjëra shumë të mira, të kënaqesh dhe të largohesh i lumtur të nesërmen. Por në Korça vazhdon të ketë një bërtham të vetme, nuk ka zhvilluar një nuk është bërë multi bërthamore, në kuptimin që në një pjesë të qytetit kesh diçka, pasaj një pjesë të qytetit kesh diçka tjetër, domethënë gjithçka ndodh në qendër, gjithçka ndodh tek pazari, domethënë ka plus qyteti nuk ishte i pastër. Në konstatimin tim personal të fundit, qyteti ishte i papastër. Kur ke qenë aty që e ke parë qytetin tim të papastër? Kur ka kërkoj një ndjes, ti me siguri me një goditje shumë të madhe tani se ndoshta nuk ndihet. Jo, po goditje nuk marrun se e thua ti Adi, absolutisht jo, sepse Korça është e pastër. Nuk e di kur e ke parë, çfarë ke parë, çfarë ke ndeshur, nuk e di. Por nuk ta kundërshtoj, sapo e thash që unë nuk do, domethënë nuk të bind dot për një gjë që ka ardhur momenti për një qasje qytetare më me kërkes, jo të në Korçë për ta zhvilluar, sepse është qytet që e duam shumë, është qytet shumë i dashur. Shiko, ka një gjë që kam përshtypje që jeni mësuar me një situatë, jo? Shiko, ta marr fjalën që ti sapo the. Okay. Tani, ne ti nga një herë për të mirën, flasim vetëm për të mirën e aty qytetit që duam. Jo, sepse ai qytet, nëse do t'i thuash gjithmonë që është i mirë, është i bukur, është i pastër, është i rregullt, është, ne nuk do arrim të konstatojmë probleme, të cilat nuk varen as nga zamira, as nga kryetari bashkisë, as nga ndërmarrja e shërbimeve publike, sepse gjithçka varet nga vetë njeriu. Tani, nëse një person i papërgjegjshëm i hedh plerat nga balkoni, çfarë do t'i bësh nëse vetë nuk ndërgjegjsohen këta njerëz që qyteti duhet ruajtur i pastër? Dhe ka një problem që unë ndesh, për shembull, bëhet pastrimi i qytetit dhe gdhiet qyteti në mëngjes shumë i pastër, jashtëzakonisht i bukur, me ajër, sepse dhe klima është shumë e mirë, gjithçka të favorizon që ti të thuash sa mirë që jetoj në këtë qytet, dhe mbasi vjen mbasditja ti shikon që një kosh me plera është rrëzuar dhe disa qenër atje i kanë hapur ato plerat, dhe tani në këtë moment është shumë e vështirë që do me thënë, plerat duhet të kujdesen vetë qytetarët, ndoshta edhe punojnësit në bazditeve duhet të bëjnë më mirë këtë gjë, që të mund të arruem qytetin gjithmonë. Kam një frikë që pojmë të këzona do të duhej dhe do të mundej, është një, do dhe naturisht, ka mendimet në ndryshme. E rëndësishme është që ai qytet të drejtohet me sinqeritet dhe me dashamirësi dhe me realizëm. Drejtimit edhe vetë qytetarët të ndërgjegjsohen për këtë gjë që ta ruajmë atë gjë që bëjmë. Për shembull, ne kemi bërë parkun që është aq i bukur, duhet ruajtur. Patjetër, po ne do ta ruajmë qytetarët se pushteti nuk ta mban dot të pastër. Edhe ndërmarrja dhe punojësit, aq punojës janë. Punën e bëjnë, sepse Korça ndryshe nuk do të ishte kështu siç është. Më vjen mirë të them që është e mirë, po sigurisht probleme kudo ka. Ti je në një shtëpi, në familjen tënde dhe ndonjëherë nga ngarkesa e punëve i le gjëra të rrëmuj të papastra dhe sarin dot të papastrosh. Ndjen ti kur qëllon të shkosh në pirg këto kohë? Shkon ndonjëherë? Shiko, pyetje shumë e bukur kjo dhe më pëlqen sepse më njeh prej vitesh prandaj. Beni im është nga pirgu dhe aty ne kemi edhe një shtëpi. Por të them të drejtën, unë nuk shkoj shpesh në pirg. Për shkak të ngarkesave të punëve, të problemeve, këto vitet e fundit, edhe shkaku i Covidit, ne humbëm vjerin. Do të thënë, ti je emëruar atje në momentin që mbarove shkollën. Sapo kam mbaruar shkollën, kam marrë një goditje shumë të rëndë, shumë të fortë, sepse isha 22 vjeç që mbarova akademinë. Dhe u emërova atje kur kisha shumë ëndra, shumë dëshira, shumë pasion për teatrin. Më thuaj sa njerëz me të cilën ti ke mbaruar bashk. Kush kanë qenë disa artistë? Unë kam mbaruar me Elvira Diamanti. Raimonda Bulku, në kurs. Raimonda Bulku, Rita Gjeka, Artur Gorishti, Gjevair Zeneli, Petrit Malaj, Artani Mami, Artur Zhej, Gzim Rudi, Sadu Shylli, flasë për njerës që kanë bërë karierë dhe që vazhdojnë të jenë... është konsideruar në atë kohë një grup i mirë, një kurs i mirë, i veçantë? Po, kjo është një pyetje që ti a di përgjigjen, se ti i ke ndjekur disa nga provimet tona. Atëre, po është një nga kurset më të mira të Akademisë së Arteve, të paktën të asaj dekade ose të disa dekadave. Po, ti nuk të shkoj në mendjen atë kohë që të tentoje të qëndroje në Tiranë. Unë të them të drejtën, në ato vite pata një lloj diskutimi, domethënë di që dikush, më kanë ardhur fjalët që unë isha diskutuar që mund të qëndroja edhe pedagoge në Institutin e Lartë të Arteve atëherë. Por sigurisht që për shkak të biografisë gjithçka ishte e pamundur dhe unë u përcova në Korçë. Në Korçë gjithmonë me dëshirën që unë do të
punoja në teatr, do bëja filma, si gjithë shoqet e mia. Kur shkova mora emërimin, ishte jo vetëm goditje, po ishte një habi, një çudi. Çfarë do bëjun atje? Po atje ka nevoja dheut, i do ngresh nivelin kulturor artistik të fshatit. Tash un kam mbaruar me nota të mira, un kam marr mjeshtrin aktorit, notë të mirë, fjalën artistike ato që ishin treguesët kryesor të asaj kohe për një aktor. Po pikërisht, sepse je një vajzë talentuar. Po, dhe të gjitha lëndët unë i kisha dhjeta, sepse historinë e partisë, historinë e teatrit, të gjitha se unë mësoja shumë edhe për shkak të biografisë. Çfarë histori e pati xhaxhajut? Në kuptimin ai në mos gaboj, kisha... u largua nga Shqipëria? Jo, ai u dënua agitacione propagandë, njëri ishte piktor. Dhe u dënua 10 vjet. Kjo gjë ndodhi në 79-ën. I bëri të 10 vjetët? Jo, ai bëri 7 dhe më pas doli u smur, vojti disa vite dhe vdiq, por më e bukur në historinë time është që xhaxhai më dënua 10 vjet agitacion propagandë në 79-ën, pra unë kisha xhaxhain kur isha në gjimnaz në Burg. Dhe në 81-shin unë konkurova në Akademinë e Arteve. E është histori shumë e gjatë, yra në Akademi. Por, me shumë përpjekje. Këtu qëndrojmë, këtu ka një moment tje kalove. Me mbështetje në... E di, po ka një moment interesant kur vendosen fatet të njerëzve nga njerëz. Në një shtator që fillova Akademinë e Arteve, fillova në një shtator, në 5 shtator u arestua vllai tjetër i babit. Agitacion e propagandë, u dënua 8 vjet. Dhe unë nuk e di se si kam shpëtuar dhe nuk më kanë hequr nga akademia. Lufta është bërë për të më hequr, por me sa kam dëgjuar, Kadri Roshi dhe disa persona të tjerë, të cilëve unë u isha mirë njohëse dhe sigurisht i kujtoj me shumë respekt, kanë luftuar që unë të mbaroj shkollën dhe pastaj të veprohet si të donte partia me mua. Po thjesht ta mbaroja shkollën, se isha një vajzë re. Edhe kur bëra filmin e ja, unë pata shumë probleme. Çfarë histori e pati babai yt? Babai im ishte punonte mekanik në kombinatin e trigotazhit. Them drejtën, babai ishte një njeri shumë i rregullt, merrej me aktivitete kulturore artistike. Ishte në ato vite kështu kryetari bashkimeve profesionale në këto organizime të ndërmarrjeve. Një burr shumë korrekt, shumë i rregullt, shumë punëtor. Dhe nuk patin ndonjë gjë babin në punë. Edhe mami ishte mësuese, disa herë kanë thirrur si paralajmërime që të kesh kujdes të sillesh mirë sepse dy kunetrit e tu janë. Po dhe mami nuk patë ndonjë problem. Gjithçka e vojta unë. Di nga një njohje personale që një prej aktorëve shumë të njohur të trupës së Korçës, që është ende gjallë, mbasi është bërë një konkurs i estradave të vendit, u ul dhe shkroi një letër ndaj një personazhi, ndaj një aktori që jeton te një qytet tjetër, duke e lajmëruar komitetin e partisë të asaj zonës, një letër anonime tipike, dhe po ta shohësh në fytyrë tregon një lloj karakteristike. Dhe për mua duhet të bërë të tilla plot. Dhe i ka shkatruar jetën atij njeriu. Kjo është peizazh i njohur në Shqipëri. Ky njeriu është shumë i njohur në Korçë dhe jeton sot e kësaj dite. Pyetja ime është kjo: duhesh të kesh ngrënë dynjan e letrave anonime ti ose të shkruara me emër në raport me atë që të ka ndodhur? Unë sot nuk di, më kam thënë fjalë që kanë ardhur letra kur kam qenë në akademi, por unë di që kur kam bërë filmin e ja, unë e fitova kinoprovën, shumë drejt, ishte Piero Milkani regjizor, u bën 30 kinoprova për një rol që ishte roli dytë në film, nuk ishte kryesor. Dhe Piero tha që mua më pëlqen Zamira dhe do mbaj këtë vajzën, domethënë. E vendosi, unë isha shumë e lumtur, më erdhi një telegram që e ke fituar kinoprovën, ti do të fillosh xhirimet. E mbaj mend që ishte 31 mars, 31 mars, po kështu ka qenë. Dhe kam shkuar në komitetin ekzekutiv, ju kam thënë unë kam fituar. Po të lejoj fshati, shko, më thanë. Shkova në fshat në Pirg, ju thash unë kam fituar. Po të lejoj komiteti ekzekutiv, shko. Unë me këto dy fjalë, unë isha dhe xhirova filmin. Mbas 2 muaj xhirimesh, me letra anonime, me siguri, sepse nga thashe theme ti dikton, nuk është se di diçka të sigurt, u ndërpre xhirimi filmit dhe u kërkuaj që të merret një aktore tjetër dhe të xhirojnë gjithë skenat e mia. Ndërkohë Piro si erdhi shumë keq, gjithë stafit dhe kanë ardhur. U ndodhi kështu? Jo, erdhën 8 veta dhe ka qenë një sekretar i parë që quhej Mjellaq, po nuk e mbaj mend mbiemrin, nuk jeton më. Dhe ai ka thënë që është keq për këtë vajzë që sapo e ka filluar jetën t'ia bëjmë këtë goditje, nuk ka ndonjë problem, le të qëndroj filmi, mendoj unë, ka thënë ai, dhe mund ta merrni dhe të dubloj zërin. Më lejuan edhe një 5 ditë që dublova zërin dhe filmi ngeli dhe është filmi im i parë, filmi Eja. I kujt është zëri? Është imi, e dublova vetë. Ndërsa në filmin Njerëz në Rrymë më ka dubluar Luiza Xhuvani, po jo për arsye të politikës. Për arsye se Luiza ishte aktore më e mirë, kishte një zë më të ngrohtë, ndoshta e njihte më mirë mikrofonin.
kamera, nuk e, më ka ngritur vlerat ati roli zërilizës. Ti ke realizuar, ke qenë pjesë e një filmi me, në mos gaboj, Maja Simon, Ylli Pepo? Po, Yllka, është një nga rolet më të bukura dhe filmat më të mirë që unë kam. Më fol pak për Ylli Pepo. Unë kam pasur një të shkuar shumë të mirë me Yllin, edhe me Majen, sepse filmi ishte bashkë prodhim i televizionit shqiptar edhe Zvicrës, ka qenë një kompani filmike zvicerane. Me Yllin kam shkuar shumë mirë, kam pasur shumë pranë të gjithë realizimin e rolit, duke dëgjuar këshillat e tij. Ti e njeh Yllin, po ai sa dhe unë, një burr babaxhan, një burr shumë i dashur, shumë i qetë, i ngrohtë dhe çdo gjë që ta thoshte me shumë lezet që ti edhe të mos fyeshe në mënyrën se si interpretoje, që të mos dilja në lojën time estradeske, sepse unë isha shumë e prirur që të bëja estradën materialet humoristike, jo se janë të këqija, po në film ishte një tjetër gjë. Kështu që me Yllin ruaj kujtime shumë të mira. Në Zvicër kemi pasur shumë histori të bukura, por nëse duhet... A mund të themi njërën për e tyre, në ngjarje tipike që i ka ndodhur aktorve dhe aktoreve shqiptarë, kur kanë shkuar në Europë, ju ka ndodhur ngjarje të jashtëzakonshme. Unë vetë mund të tregoj ndo njërën për e tyre për shkak të rrëfimeve që më kanë bërë në privat disa aktor, ngjarja me... Një nga ngjarjet më të bukura që edhe kur e kujtoj sot më vjen për të qeshur, ishte që ne udhëtonim me autobus dhe kishim shumë merak dhe prisnim bilet gjithmonë. Tash njëri nga ne, nuk ka rëndësi se kush, nuk preu bilet dhe do të që në atë moment, në atë udhëtim, e zuri kontroli dhe nuk e di ishte 40 franga, 80 franga, diçka e tillë gjoba, po për ne ishte goxha se ishin shumë pare, do me thëmë. Kjo ishte një nga ngjarjet tona. Unë kam kaluar shumë mirë. Me siguri që unë bëj një zhurme madhe tipike si që ndodhe shqiptarve gjithandej, po, që edhe tjetra, njërës qëqërojnë... Dhe tjetra ka qenë një gjë shumë e bukur, po ishin daljet tona të para. Ne duhet ishim 12 veta si stafi Shqipëris atje, dhe shkonim në restorant, në restorant ishte në nuk unë personalisht, se ndoshta ata ishin më të dal, unë e kisha udhëtimin tim të parë, dhe nuk ishim mësuar që atje ku kishe të haje dhe të merje pambarim, gjithçka, gjërat më të mira që ne ndoshta dhe nuk i dallonim, nuk i dinim se çfarë ishin, të merrnin sa të deshën, ne nuk ishim mësuar që duhet merrnim aq sa mund të hanim. Po mbusheshin pjatat tona pa fund sa në krye të tre ditëve, drejtori i restorantit, ku dion menaxheri çfarë ishte, tha, ju lutem, tha, merrni sa t'ju ha, mos shpërdoroni, se ne i merrim dhe i linim se që e pa mundur t'i haje, po donim t'i provonim të gjitha gjërat. Këto që janë bëma tona, po mendoj që kjo është 22 vjet për para. Filmi ishte shkruar, mos gaboj, me skenar nga Besa Myftiu dhe kishte një ngjarje të orientuar të vërtet. Po. Tjetra e takove Besën? Po Besa luante rolin kryesor, ne ishim dy shoqet që luanim. Okay. Dhe unë ndonja një muaj me Besën aty. Besa Myftiu është personazh shumë interesant, shkrimtare, është njëri po, jo vetëm kaq, Besa është shumë interesante, shumë e veçantë në llojin e vet. Besa është një dhe nuk ka tjetër. Besa shkruan libretet të mrekullueshme dhe merr histori nga të gjitha historitë tona. Jo historinë vet që e bën dhe e bën, e ngren art në mënyrë të shkëlqyer. Dhe përveç kësaj filmi, ky skenar i Besës kishte edhe shumë humor. I ngjitte skenat në mënyrë të tillë që kur e shikon filmin dhe si qeshuri si kalon njëra skenë tek tjetra. Kishte bërë një lidhje shumë të bukur. Zamira, në shkollë gjatë akademisë ti ke interpretuar tek shtëpia e Bernarda Albës. Të cilën e kthyem përsëri në Korçë dhe luaja Bernardën. Në këtë rast ti luaje mamën nënën. Po sepse tani ai ishte ka ardhur momenti. Jo, desha me thënë që unë kam vënë re që kjo dram vjen në arte si për të provuar cilësinë e individëve dhe të vetë kursit. Ishte si një provë zjarri për Po jo të gjitha kurset e bën këtë gjë. Kjo u bë vetëm me kursin tonë, sepse duket atje kishte vajza shumë të talentuara, edhe ishte një kurs i veçantë. Mos harroni që dy nga vajzat ishin shumë, ndoshta më të talentuara të kursit. Sot nuk janë në Shqipëri. Flutura Godon nuk e di se ku është, me çfarë merret, ka qenë ndoshta aktoria më mirë, vajza më talentuar në kursin tonë që luante Martirion, vajzën e smur Gungaçën, dhe tjetra Gjenovefa Redhi që luan në Athinë. Bën teatr në Athinë. Dhe ishte, do më të ishtë dy vajzat më të talentuara në kurs. Pastaj vinim në të tjerat. Është e vërtet që ti e futur në portën e artit serios në përmjet estradës,
si me thënë, marrëdhënia me Aleko Prodanin dhe me aktorë të tjerë, në mos gaboj ti ke interpretuar me një Fadil Kujovskën. Po, me gjithë kam luajtur, sepse përveç aktorëve të Korçës, unë kam bërë dhe filma, telefilma, kam luajtur dhe në teatrin kombëtar me Roland Trebickën, kështu që kam kujtime shumë bukura, po Aleko Prodanin patjetër, Arben Dervishin që luaja materialet humoristike, po që ishte një aktor dhe është një aktor shumë konkret, shumë i natyrshëm dhe i kishte karakteret shumë të bukura, shumë të veçanta. Marko Bitrakun me çiftin Riza, Klaudetën dhe Petrikën, Perik Gjezin, Lazi Serbon, të mendojmë që janë shumë nga këta aktorë që nuk jetojnë më. Ne kemi bërë një muzeum në teatr, Adi, kur të vish në Korçë, të ftoj ta vizitosh, dhe ndoshta jemi të vetmit, i vetmi teatr që ka një muze për teatrin e vet 72 vjet. Lazi Serbës. Ai ka qenë një... Kemi një doshkrim të Lazit. Ai ka qenë jo vetëm një aktor i shkëlqyer, por ka qenë dhe një personazh shumë interesant. Kemi një doshkrim të Lazit, kemi dhe një foto shumë të madhe që e ka te Mekisika Opera për dy grosh. Një Lazin të gjithin në këmbë, kështu është fotoja më e madhe që është në muze, por doshkrimin kemi nga Lazi, nga të gjithë aktorët ka, sepse kur vendosa ta bëj muzeun, më ndihmuan shumë familjet e aktorëve, të cilët kishin ruajtur në shtëpi element që aktorët i kishin përdorur në teatr, dhe kam objekte edhe veshje që nga koha kur është krijuar teatri, që nga 12 të parët që kanë krijuar teatrin. Më lërë të të bëj një pyetje që kërkon një nivel shumë të lartë të qirtërsis televizive nga ty. Ti e ke si natyrë. Ti të vë shumë në pozitë kështu, po ha? Jo, jo, bëhet gjithçka për në interes të publikut dhe për të marrë një përgjigje që vlen, që ka peshë. Fjala vjen. Unë përpiqem. Ne kemi dëgjuar sot shqetësime shumë të mëdha për cilësinë e teatrit, të operës dhe baletit, të sallës, të platesë, të gipsit që është përdorur, të dyerve që nuk punojnë, të cilësisë së zërit e cila ka marrë një goditje shumë të madhe nga kinezët që janë i kanë bërë atëherë sot, nuk është përmirësuar. Plateja që është bërë ndryshuar, njerëzit nuk mund të dalin dot nëse duan të shkojnë në banjë, pra punimet atje janë konsideruar punime të pavlefshme. Çfarë ka ndodhur me rinovimin e teatrit? Jeni ju të kënaqur tani? Ne jemi të kënaqur. Ne jemi të kënaqur. Unë sigurisht do të them fjalët më të mira sepse un po punoj atje dhe u bën që në 2017 janë 5 vjet të përjashtojmë një vit pandemisë që ne i bëmë jashtë. Teatri jonë është shumë mirë, përsa i takon akustikës, nuk ka ndryshuar fare, madje është përmirësuar. Dhe këtë nuk e them unë se nuk e kuptoj mirë këtë gjë, po e thonë gjithë specialistët që kanë ardhur, apo regjisorët që kanë ardhur kanë punuar. Dhe mos harroj që në Korçë kanë punuar regjisorët më të mirë të trevave shqiptare, të gjithë. Që të mos numëroj, mos listoj tani regjisor. Dhe të gjithë kanë thënë që është shumë mirë dhe pjesa e ndriçimit sidomos është shumë kontemporane. Që ata janë përpjekur që ta vënë. Por që ka të meta, ka, sepse gjatë punës tani, për shembull ka regjisor që më thonë që ndriçimi është shumë i mirë, por sikur të kishte edhe këtu midis kuintave ose një goditje nga mbrapa që kundra luçet që përdoren. Por këto ne i kemi lëvizse portative dhe në çdo moment që regjisorit janë dashur, janë vendosur si duhet. E vetmja gjë kjo që thatë ju që të kishte ndarje në mes të karigeve, që njerëzit nuk çohen dot në një rast emergjence. Un jam interesuar për këtë gjë dhe vazhdimisht e kam thënë dhe kemi folur edhe me kryetarin e bashkisë. Mirë, po ka një rregull, se janë më shumë se 20 karige bëhet ndarje. Është një rregull i shkruar në gjithë teatrot evropiane, në gjithë teatrot që ndërtohen. Dhe ne 20 kemi. Prandaj edhe nuk është bërë ajo ndarja në mes. Kjo ka qenë përgjigje që më kanë dhënë se unë e kam kërkuar. Ose është thënë që në Korçë ka patur lozha dhe pse janë hequr lozhat. Unë dua ta sqaroj publikun me që ti më pyete, nuk ka patur lozha Korça. Ka patur vetëm balkone të projektorëve që vendoseshin projektorët dhe një balkon i madh që ka qenë zakonisht për udhëheqjen ose që vendosej ajo parulla Lavdi PPSH-s dikur. Dhe ai balkon që nuk qe funksional për ne, se publiku asnjëherë nuk donte të shikonte teatr nga balkoni. Kështu që teatri u bashkua, balkoni u dha një pendencë, pa shkuar deri në fund që të mos krijojmë atë lartësinë sa ti shikosh aktorit kokën. Jo, ka ardhur pendenca, mirë, kemi hequr radhët e fundit, është lënë një korridor që të mund të jetë më komod teatri. Dhe është një teatr që Korça si shkon se Korça për popullsin që ka, shumë e përballueshme që ne kemi gati 380 vende ulse. Dhe them që mirë e kemi teatrin, është bëri mirë i bukur. Po po të mendosh se si e kishim atë, ne kemi fituar një mrekulli në Korçë me teatrin. Shikoj, Korça. Pastaj të mos të të flas se sa premiera jepen në vit, sepse kohët e fundit kam bërë një rezume të një viti të mirë që ishte 2019, se pastaj në 2020 filloi pandemia, jepen gati 130 shfaqe në Korçë gjatë vitit.
130. 130, jo teatr vetëm. Se kemi dhe koncertet, dhe spektaklet, dhe koncertet populore, pra çfarë jepet që shikon publiku? Që hyn publik. Njerëzit që vin atje për të ndënjur gjatë fundjavës, ju shkon në mendje që mund të shkojnë çojë në shfaqje, nëse shfaqja është e mirë, të huaj? Plot. Më kanë ardhur për shembull kohët e fundit ishin dy italianë, të cilët përveç se hyn pan shfaqjen, sepse kishim një shfaqje të Teodor Laços, dhe më pyetën që a ka muzik? Dhe i thash, për fatin tuaj të mirë ka muzik, sepse ishte Vatrani Haruar për Thoma Nasin, që ka krijuar bandën Vatra dhe këndonte Kori Lira. Kështu që për fatin e mirë të tyre, para se të fillonte shfaqja luajti dhe banda jashtë. Si ishte reaksioni i tyre pas shfaqjes? Domethënë çfarë mendojnë ata për okay? Nuk i takova mbas shfaqjes, por ju bëra vizitë në muzeut, se pata shumë kënaqësi që ishin tuaj, një çift italianësh, që i rastisa, po ka shumë tuaj që hynë sepse teatri treq me ato maskat në fasadë, nëse e ke parë teatrin ton. Dhe për tuajt është shumë ngacmuese kjo gjë. E shikojnë, pyesin, po çfarë janë ato maska? Cili është autori i asaj balline të madhe? Të gjitha maskat i ka bërë Vasilaj Kolevica. Okay. Tani mori titullin mjeshtri i madh sepse është vërtet një mjeshtri i madh. Ai është një nga më të mirët në Shqipëri, jo në Korçë që. Kush ka qenë aktori më i madh i Korçës ever gjithmonë? Sipas mendimit tënd. Po unë nuk i ndaj dot, nuk mundem dot të paktën me këta që kam punuar, por brezi mi vjetër me të cilët unë nuk kam mundur të luaj. Jo, aty brenda kush konsiderohet më i madhi? Pa u thënë. Si më thënë, po. Besoj që Pandiraidhi përmendet më shumë, por unë nga gjithë ata që kam luajtur do veçoj Aleko Prodanin. Okej, okay, kemi edhe shumë pak minuta për një ngjarje që më ka gjetur protagonist dhe që dua ta ndaj me publikun sepse ka vlerë. Qytetet si Korça kanë një që janë të mira, që ti shkon kënaqesh me të gjithë gjërat që janë të mira, padyshim. Kanë një ekziston një frikë që ato mund të mbi turizohen, pra të bëhen qytete turistike, lodhen qytetet, lodhen njerëzit dhe krijohet një lloj ngopje e cila ka ndodhur qyteteve të tjera më të mëdha e më të rëndësishme si Venecia e kompani. Ndërkohë, kur futesh në pazar, dhe shkon për shembull tek Hani. Shumë pak njerëz e din dhe e realizojnë, gjithmonë më shumë tani që ti mund të shkosh aty brenda dhe të rish me një grup nga këngëtarët, jo domosdoshmërisht shumë të famshëm, po ata që janë më pak të famshëm, po gjithsesi shumë interesant që bëjnë atmosferë. Ne vetë na ka ndodhur dhe ka qenë tamam, ne e konsideruam të ishte një si filmi Midnight in Paris, si më thonë një mesnatë në Paris, ishte një kthim në vitin 1920. Një ngjarje që nuk të ndodh rrallë në një Shqipëri të rrëmujshme, kaotike, të papastër, të pabukur, të paditur. Korçë ka shumë vende të tilla. E ndjen qyteti që ka vëmendje më të madhe se që ka patur? A ndjen qyteti i lodhur? A ka nevojë qyteti? Jam e radh pyetjet se si mbajmënd. Ti pyet edhe pastaj ri, po unë tani ma thuaj të parën edhe një herë. Pra, çfarë ndjen qyteti me këtë që po i ndodh? Qyteti e ndjen këtë gjë sepse, pse them, marr shkas nga fakti që shtohen bujtinat njëra pas tjetrës. Do thotë që qyteti e ndjen dhe njerëzit duan që ato pak ambiente që kanë, ato mundësi që kanë, ti shfrytëzojnë, sepse është momenti në Korçë. A ndjehet i lodhur? Po, ka periudha që turistët tërhiqen, nuk vinë në Korçë, se shkojnë, fillon ngrohet koha, shkojnë në dërmi, ose ka një mbi popullim që në periudat e krishtlindjes, të pashkës, kur bie të bora, nuk ka vende mbushet plot, shkojnë në Pogradec. Tani e mirë është të marrë zhvillim dhe prespa, mirë do të ishte të fillojnë dhe andej disa hotele që të zgjerohet, se është një zonë shumë e bukur. Si ndihet korçar kur ky invazion, ky pushtim paqësor ndodh në raste për shkak si Krishtlindjet ose Viti i Ri? Është një mrekulli. Kur të dyndet qyteti me të tjerë, çfarë ndjeni ju? Në po meni natën. Jo, ne ndjehemi shumë mirë, po është shumë bukur kur ty të vinë, nëse unë ndjej se dhe tuajt që vinë më ndalojnë në rrugë, bëjnë foto, më pyesin. Dhe besoj që edhe korçarët, pavarësisht se nuk i ndalojnë si mua, ndjehen mirë se janë ata, janë mikpritësit, janë ata që i presin. Unë ndjej shumë këtë kur bëjmë karnavalet e Korçës. Sepse ka kaq shumë të ardhur, kaq shumë sa veshur karnaval ne nuk bëjmë dot një hap. Një hap.
Do më thënë, nuk di sa shkon, sa zgjat karnavali, vetëm sepse njerëzit të ndalojnë që të bësh foto. Me që më përmend e Hanin, duhet ta them që ne në datën 29, 30, 31 kemi mik festival me të madhen Inva Mula. Është drejtore artistike. Ajo e ka ideuar, ajo organizon. Yes. Ne jemi gjithë në këmbë për ta mbështetur dhe do këndoj Elina Duni te Hani Pazarit. Jam shumë i lumtur për. Njëra është Elina se i uroj shumë sukses në veprimtaritë e saj të rëndësishme. Në qoftë se ti do kishe marrë, kjo është pyetja e fundit, Zamir, në qoftë se ti do kishe marrë sot një ftesë për të qenë shumë e rëndësishme në qeverinë Rama në Tiranë, do kishe ikur nga Korça? Shiko, unë kam qenë në listën e kandidatëve për deputet. Pa, natyrisht. Por sigurisht që e shikoja të pamundur që Talia Korçën dhe të largohesha. Dhe në fakt isha pjesë e stafit për të ndihmuar në fushat, për të thënë të vërtetën, dhe e kam bërë me shumë dëshirë për të qenë krah besoja. Dhe besoj tek ta. Por nuk doja që të vija në Tiranë, jo, absolutisht. Bile diku kam marrë edhe njëherë një ofertë, domethënë më thënë që mund të jesh i drejtore teatrit kombëtar dhe kam thënë jo se nuk e le Korçën. Okej. Okay. Nuk e le Korçën, jo. Unë ndjehem shumë mirë atje. Jam përpjekur të bëj dhe do vazhdoj të bëj edhe kur të mos jem më drejtore, sepse sigurisht që edhe pak vite dhe mua më mbyllet puna. Por do t'jem aktive me role, me përvojën time, me gjithçka që ata do të kenë nevojë për artin dhe kulturën. Sepse Korça e mbështet shumë artin dhe kulturën, kjo duhet thënë. Kjo është. Jemi nga qytetet e veçanta. Po të dihet se sa mbështet Bashkia e Korçës për artin dhe kulturën, do zilepsen gjithë. Zamira, të falenderoj. Ishte kënaqësi si gjithmonë. Unë të falenderoj, sepse të pash, se më merr malli për ty, edhe që të mund të flas diçka për Korçën, për veten, për punën time. Është hapësirë që ju gjithmonë e gjenë dhe të falenderoj. Kënaqësia është e imja. Dashur dhe